Talabaja të prish, Kumari të prish, e Hëna të prish. Po ky është një program që nuk ju prish. Dhe morën vesh që edhe abetarja të prish, madje edhe një qeshori të prish. Ndërkohë që kanë qenë të dyja fesat njëra mas tjetrës dhe kanë parë një dalti të tmerrshme nëpër rrjetet sociale të prindërve krenar, po me një krenari legjitime, kështu u mbushej zemra, reklamonin përfundimin me sukses të abetares nga fëmijët. Gjë më bëri pak çudi sepse mua më zhdukur mbarimi abetares gjë më e thjeshtë në botë. Pra nëse ti ndjehesh krenar dhe duket fëmia jot më i zgjuar në botë vetëm se mbaroi abetaren, çfarë pritshmëri shketi për fëmijën tënd? A mos i ke pak si shumë të ulta? Dhe pasaj, çdo të bësh kur ai të mësoj tabelën e shumëzimit? Mos do bësh një dasmë, do një festë të madhe në formë dasme diku? Pra është një gjë shumë e çuditshme kjo krenaria prindërve me fëmijët e tyre. Unë e kuptoj që sidomos në vende si Shqipëria ku ëndrat e shumë brezave janë thyer që në mes dhe gjithë e hedhin ëndrën kur e shohin që domethënë ajo ëndra u thye kështu që në fillim e hedhin tek brezi pasardhës me shpresën që ata do bëjnë një gjë më të madhe. Por kjo nuk e justifikon faktin që ëndrat që ne po u lëm kalamajve, ne DJ Wizzy dhe unë s'kemi kalamaj akoma, po e kam fjalën për ju që keni. Ëndra që ju po lini kalamajve është që të bëhen mbretër dhe princesha. E keni menduar mirë? Sepse pash, sidomos për një qershor që vajzat ishin si princesha, pasaj babalarët, ku diun, edhe mamalarët, sidomos për çunat që thoshin jam mbreti. Ore, keni me idenë se me çfarë po ëndrash idiote po i injektoni këta fëmijë? Në një botë ku princesha më e mirë është në Shqipëri, po them, është një prostitut high class që ka arritur të kapë ca njerëz me shumë para dhe të ketë shumë fansa në Instagram. Jeni sigur që doni të induktoni me këto lloj ëndrash dhe jo me ca gjëra më njerëzore? Dhe pastaj vin tek ajo që thuhet që brezat e sotëm, sidomos ato të moshave 10 deri në 16 janë në depresion të madh. Pra ka fëmijë që janë ku diun në 11, 12, 13, 15 që shkojnë në psikolog. Sepse normalisht rritur si mbreta e tjetër apo ajo vajza vogël që është rritur si princesh. Dhe vjen një moment që kupton që është thjesht një vajzë si gjithë të tjerët. Kështu që kujdes edhe përfundon rastin më të mirë në psikolog, në rastin më të keq, ku diun, ja bëjmë psikologjinë shoqet e klasës. Ju po dëgjoni sot Nuk Është e Hënë, do të jemi së bashku 2 orë. Keni parë ju që edhe bashkia e Kuçovës të prish? Dhe do thoni ju po si mund të prishi bashkia Kuçovës, sidomos juve që skaloni jo vetëm që skaloni, po e keni evituar me vedije Kuçovën gjithë këtë periudhë. Sepse bashkia Kuçovës bën nga këto gjërat, helmon ambientet publike. Arsa kanë zgjerë në Instagram ca pamje që janë rrënqëse, janë pamje qenësh të helmuar dhe nuk ka gjë më të shtuese kur shef, domethënë kafshët që janë pafajshme para sa u takon. Që janë helmuar thjesht sepse dikush në bashkinë e Kuçovës, ndoshta edhe vetë kryetari i saj, zoti Kreshnik Hajdari, nuk kanë asnjë lloj zgjidhje për qendrën e rrugës, përveç se ti helmoj duke bërë një vepër penale në fund-fundit, sepse të helmosh ambientet publike është vepër penale. Dhe këtu duken edhe coprat e mishit ku diun të helmatisur e tjera tjera qendë që përpëliten një tmerr i vërtet, nuk di ç'të them. Dhe gjitha kjo ndodh sepse ai në Kuçovë, në mendjen e tij apo në filozofinë e tij nuk e kupton që nuk është në Kandahar. Pra nuk e kupton që është afër Europës dhe jo në një vend që po themi ka për ligjin Taliban. Është shumë kriminale dhe po me siguri është një nga këta njerëz që kanë fituar zgjedhjet. Dhe këta njerëz që kanë fituar zgjedhjet në përgjithësi nuk duan t'ia dinë as për sepse thonë që një shoqëri njihet nga mënyra se si trajton kafshët. Dhe mënyra se si në Kuçovë janë trajtuar kafshët këto ditë. Dhe kemi dëgjuar që kjo është një iniciativë e shtrirë në për Shqipëri. Në Tiranë doli një raport paracakosh që mund të ketë një 2 vjet ndoshta, që bashkia i vriste qendrën e rrugës me bateri, duke hedhur acid nga i baterive të makina, një gjë e tillë, duke i injektuar, nuk e di. Tmerr. Pra jetojmë realisht një botë që e tregon mizorinë e vet, pra se kush janë në të vërtetë këta që qeverisin. Kryesisht e kafshët, sepse kafshët nuk bëjnë dot revolt, kafshët nuk votojnë. Tashi pse vrasin qenë dhe nuk vrasin delet që votojnë? Po, ky që vret qenë edhe delet që votojnë mund i vrasi. Kemi hyrë ndërkohë në pjesën e hard news, në Sot Nuk Është e Hënë, lajmet e rënda. Po them e rënda, këtu mjafton gjë që është serioze është dhe automatikisht dhe e rënd.
Dhe përveç kësaj punës së qenve në Kuçov, kemi edhe paskarën Ura e Darzezës. Ura e Darzezës, pra janë gjithë lajmet e javës kaluare që kemi mbledhur, falë dhe ndimës kolegut tim Florenc Zerellari. Ura e Darzezës është rrëzuar dhe që nga një urë që para një 2-3 vjetësh u ndërtua për 18 orë. Pra ne që për të bërë një banjo shtëpie duam 3 muaj, ose ku diun, për një lyerje, ai do të paktën 10 ditë në një apartament vogël, ama një urë pas kemi bërë për 18 orë. Dhe po hap lajmin, sepse lajmi është shumë interesant. Vetë ministra e mbrojtjes së kohës, se nuk e di jashtë më, zonja Gjaçka, i pas ka siguruar në atë kohë, po dhemi 2017, në banorët e Darzezës, se ura sa po ndërtuar është plotësisht e sigurt dhe do të mësoj lëvizjen e mjeteve të rënda. Tu tani kemi një keq kuptim. E para, kur flasim për gjërat e ushtrisë, kur ushtria jonë bën gjëra të rënda, për gjëra të tonazhit të rënd, në kupton mushka të tonazhit të rënd, dhe jo mjete si ky, sepse kanë rënë dy automjete të tonazhit të rënd. Kështu që ushtria jonë, ore DJ Wiz, se ti je shumë i lidhur me çështjet e ushtrisë, që kur më çifeshe se mos të merrni ushtar, derisa morë vesh që nuk të merr njëri ushtar në këtë vend. Ke dëgjuar ndonjë ç'ke dëgjuar ndonjë sukses nga ushtria jonë? Nuk po themi në këto 10 vitet e fundit, që thuash ushtria jonë bëri këtë gjë. Për shembull, ku diun, bëri nami në ato misionet paqëruese. Ku diun, ke dëgjuar ndonjë sukses nga ana e ushtrisë tonë? Për stërvitjen. Mua më duk që suksesi vërtet ishte i, po më përmend këtë Defenderin që është stërvitja e fundit, që ishte një sukses në fakt i ambasadores amerikane, se gjitha çfarë pam ne nga stërvitja ishte ambasadoria që shtinte me automatik. E po tash i bëjmë një stërvitje për të lozur ambasadoria, ky është muhabet tjetër. Por suksese, unë nuk di të kemi patur. Kështu që tani kur ne nuk presim, kush më gjen një sukses të ushtrisë tonë, i jap një drek, falas. Te Rogneri. Që është ambient asnjanës, domethënë, është ja, si ashtetit. Ikëm nga ushtria, edhe ne presim donjë që të bëj ushtria ura. Një lajm tjetër po i rënd që janë plagosur 2000 nga shëmbja e tavanit të pediatrisë, pas ka nisur edhe hetimet. Ke parti? Tani unë nuk jam vërtet teknik apo inxhinier ndërtimi, por si më thënë, kam një përshtypje që kur shëmbën këto tavanet, është sepse nuk u hedhin, çfarë është ajo gjë që nuk u hedhin brenda, more DJ Luiz? Nuk u hedhin çik kompetencë brenda. Që është, don, mbase i hedhin nga këto llaçe ku diun çimento, nuk e di me çfarë i bëjnë, po sikur duhet hedhësh edhe ca kompetencë brenda. Dhe unë nuk e di këtë kompetencën, se në Shqipëri kemi kompetencën shumë të lirë, unë nuk e kuptoj pse nuk hedhin. Don, pse kursejn kompetencën në Shqipëri? Sidomos kur bëhet fjalë për vende me fëmijë, si puna e pediatrisë. Dhe fjalia policia nis hetimet më rën qef. Don, kësaj që dëgjoj që policia në Shqipëri ka nisur hetimet, trembem. Se me policinë shqiptare mund dali DJ Wizi fajtor për çdo gjë që ndodh në këtë vend. Sepse është shumë eficiente, kuptohet. Çfarë kemi tjetër? Një lajm i bukur. Nxiste të miturit për të vjedhur biçikletat dhe më pas i shiste në servis, që kanë arrestuar dy në fier. Ktu tani, që të jemi sinqert, kam përshtypjen që nuk ishin biçikleta synimi i tij. Mua kjo më duket më tepër si një iniciativë biznesi, le ta quajmë si investim. Sepse sot këta mësojnë të vjedhin biçikleta, pastaj pas një viti vjedhin motor, pastaj do fillojnë të vjedhin ku diun, furgonet e qumshtit. Pastaj karroca paraplegjikësh, pastaj ku diun, pastaj bën ministra. Si më thënë, është e gjitha një lëvizje politike. Pra nuk është një vjedhje, unë se kuptoj dom pse quajmë vjedhje biçikletas, është krimi një partie të re politike. Unë nuk e kuptoj pse paska dhe të arrestuar. Por, si shton gjithmonë pushtetarët që kapen për korrupsion, ky aksion ka pas vijë politike. Pra ata që kapen duke vjedhur me duar në fes, apo me presh, ku e mbajnë atë preshin që, të thonë, o kap me presh në duar, më thot DJ Wizi, gjithmonë thonë që ka një vijë politike mbrapa, kështu që edhe kjo puna biçikletave në fjer ka vijë politike mbaroj këtë muhabet. E mbyllëm me lajmet hard të javës kaluar, po ju kujtoj që mbas orës 7 do bëjmë ca lajme soft, pra këto gjëra që çiksi më të lehta. Dhe tani është momenti të flasim për gjeneratën Z, që është kjo gjenerata fundi që po vjen. Kjo është që është sapo duke dalë, domethënë, në jetë, dhe që është gjenerata më frustruar mendojun e gjitha korave, sepse sikur mos mjaftonin gjithë hallat e botës, përjetoi edhe një Covid. Por këtë do doja ta lidhja pak me një shkrim të Fatos Tubonjës tek Panorama, me titullin Kur vjedhen zgjedhjet, populli përgjigjet me flak. Do lexoj fare pak nga ky shkrim. Lubonja rikujton vitin 2016 në Austri,
ku u përsëritën zgjedhjet presidenciale për shkak se në dy qendra votimi ndodhen dy gabime thjesht formale. Pra në njërën kishin hedhur firmën para mbylljes së qendrës, e tjetra e kishin mbyllur në orën 1 të drekës sepse ishte një fshat shumë i vogël dhe nuk prisin më votues. Vetëm për këto dy shkelje formale u përsëritën zgjedhjet në nivel kombëtar. Dhe nga kjo niset Lubonja për të thënë që për të ngritur pyetjen, cilat janë arsyet për që pas 30 vjetë Shqipëria ka mbetur një vend ku zgjedhjet janë vite dritë larg çdo vendi evropian. Dhe Risjell është një pyetje thotë ai që duhet ta shtrojë secili nga ne, duke filluar që nga Edi Rama, i cili thotë Edi Rama, në vitin 1997 firmoste së bashku me 16 intelektual të tjerë, përfshirë edhe Lubonjën këtu, përfshinin një peticion, pra në nënshkruan një peticion drejtuar shqiptarëve dhe komunitetit ndërkombëtar, ku shprehej shqetësim i madh për rrezikun që kanë ose Shqipërisë, edhe si pasojë e grabitjes së votës, bëhet fjalë për 96-ën, kur votat atko grabiteshin nga Sali Berisha. Dhe në peticion me së tjera shkruaj, e ka firmosur dhe Edi Rama këtë, dhe nuk do të çuditesh ata ke dhënë vetë ide në kësaj fjalie. Është e pritshme që një popull që nuk e lë të korrigjojë institucionet e pushtetit me votën dhe opozitën e tij, ti korrigjoj ato me flak. Dhe pyetja është, pastaj Lubonja këtu i ka vënë një titull asaj që ndodhet në politikën shqiptare, e quan krimin diell krimin, që më pëlqen shumë. Për të rikthyer te kjo gjenerata Z, për të cilën shkruante The Guardian gjërë e gjatë, po shumë gjërë dhe shumë gjatë. Është një gjenerat e cila, dhe më thënë, pati njerës që vdiqin nga Covidi, pati shumë që vuajtën, por këta janë ata të cilët, ndoshta edhe në qofse nuk e vuajtën në shëndet, e vuajtën mendërisht. Dhe këto pasojat mendore të Covidit me sa duket janë qikë më të rënda se sa ato të shëndetit që kemi kaluar një pjesë prej nesh. Kështu që çfarë do ndodhë me këta dhe çfarë do bëjnë? Pyetja që ka bërë është një sondazh që është bërë me këtë gjeneratën e të rinjve, gjenerata Z, dhe ata nuk u ankuan as për lockdownin dhe për ata thanë ky është faji i kapitalizmit. Atëherë çfarë pritet, çfarë do bëjnë? Pra çfarë do ndodh? Çfarë pritet nga ky brez, dhe po them brez evropian dhe jo brez shqiptarësh, sepse shqiptarët duke shumë të mpirë me duke ndjekur përputhen për të pasur ndonjë ide se çfarë halli kanë dhe si ta zgjidhin. Duke sikur halli vetëm i tyre është të gjejnë burr. Por ndoshta ajo gjë që ndodh në Europë mund ta ndriçojë pak dhe neve. Një nga këto ekologët suedez, shumë i njohur, Andreas Malm, thotë: "Unë presoj që të ketë një bolshevizëm të klimës." Pra të ketë një flak të vërtetë. Dhe ndoshta bota që po vjen do të ndizet flak. Meqense është një grup të rinj që nuk kanë asgjë në dorë, nuk ndikojnë dot e politikanët e vjetër nuk ua mendërijush nuk ja pierdin. Janë komplet e lënë mazor dhe janë pa të ardhme. Dhe gjithë paratë po përqendrohen në 10 duar, atëherë çfarë do bëjnë? Me siguri do t'i vënë flakën kësaj bote, ndërkohë që ne do rinë të shohim televizor, se ne kemi shumë qejf të shohim televizor, domethënë të gjitha revolucionet nga televizori dhe nga divani i shtëpisë. Tani duhet ju sjell një këngë që e kam zgjedhur kështu më kur thuhet ose natën me qiri ose ku diun, se çka DJ Wizi ca, po i ka gjitha shprehje perverse dhe nuk mund t'i përsëris në radio. Kam mendova që të risjedhim diçka të vjetër, shumë të vjetër. Mendoj që një pjesë për juve që jeni duke më dëgjuar edhe mund të mos keni qenë gjallë në atë kohë, bëhet fjalë për vitin 78, 1978. Dhe një nga albumet, unë do thua që është si nga më të nënvlerësuarit e Queen-ve, është albumi Jazz, po që mua çuditërisht më pëlqen shumë. Dhe nga ky album mendova që një këngë, sidomos ja vlen për t'u sjell. Aq më tepër që vet Queen e kanë pasur shumë qejf, e kanë rikthyer nëpër compilation, nëpër greatest hits vazhdimisht, dhe me sa di unë në atë kohë pati kapur edhe ca pika kështu, ca momente ngjitje në majtë klasifikimeve. Një këngë shumë e mirë, Don't Stop Me Now. Është e kompozuar e tëra nga Freddie Mercury, si pjesa më e madhe e muzikës së Queen-ve. Kjo këngë ndryshe nga të tjerat është kompozuar në Francë, meqense ky si gjithë artistët asaj kohe, hipit asaj kohe, bridhnin lart e poshtë për gjetur frymëzimin, dhe kush e di pse, në Francën e vajzave të ndershme dhe burrave të pastër ka gjetur shumë frymëzim në atë kohë. Dhe u kthye nga Franca me këtë këngë, Don't Stop Me Now. Unë dua t'ja propozoj tani, juve do t'a dëgjoni një version të pasër, do thoja unë. Nuk është shumë i përpunuar. Janë Queen,
Don't Stop Me Now. Ju po dëgjoni sot nuk është e hënë në Top Albania Radio. Jemi tek pjesa e lajmeve soft. Pra kur përpiqemi të gjejmë ca gjëra roz dhe të këndshme dhe të bukura nga hapësira shqiptare për t'i ndarë me juve. Pra gjëra që kanë ndodhur javën e kaluar. Dhe me sa shohun vetëm një skë kemi, po do e mbushim me ca të tjera. Pra do mbushet çik rrugës. Është një ngjarje që gazetat e kanë, pra mediat e kanë raportuar si një çudi, si një gest të jashtëzakonshëm. Është një zotni burr në Valbon i cili ndërton ura, pa kështu. Po them më tepër do ishin kështu si vend kalime, sesa ura me pemë të rrëzuara. Pra nuk është se pret pemët, po i gjen dhe pemët të rrëzuara nga orteqet, nga gjërat. Edhe aty ku ka pamundësi për të kaluar, ky merr drur, merr sëpall, çarr, gozhda ku diu, thonë se bën ura. Kjo gjëja i është dukur të gjithëve e jashtëzakonshme. Pra një gjë që ndodh dhe rëndom në vendet e civilizuara, ku dikush që është vendali bën diçka për të lehtësuar kalimin turistëve apo njerëzve që vizitojnë vendin, aq më tepër ku ka një çekiç në dorë, edhe pse nuk është thori, po njëri që ka kohë në dispozicion, pse mos bëj diçka të mirë për të tjerët, për shembull, po kjo duket shumë e çuditshme dhe edhe është komentuar gjithandaj si një gest i jashtëzakonshëm. Dhe gjë që unë do të shtoja është që urat e këtij zotni burrit nga Valbona janë më të sigurta për tonazhin e rëndë se sa ato të Olta Xhaçkës. Do thosha unë. Megjithëse mos e ndërtoi Olta Xhaçka të Darzezës. Do të thonë ushtria po, se mos është ushtria Olta Xhaçka. Studimi tjetër që nga bërë thotë që ndryshimet klimatike shkaktojnë, tashmë është llogaritur që shkaktojnë 37% të vdekjeve nga temperaturat e larta. Gjë që neve nuk na ka shqetësuar kur, sepse ne pretendojmë që me raki mund t'i mposhtim të gjitha, edhe temperaturat e larta. Sidomos ata tipat që vendosin ta shuajnë etin në mes të verës me një raki. Por llogaria që këta kanë bërë është që në qoftë njerëzit vdesin dhe kanë vdekur gjithmonë nga temperaturat e larta, por rritja dhe një pjesë e këtyre vdekjeve vijnë vetëm për shkak, pra mund të ishin të parandalueshme në qoftë se ne nuk do të kishim ngritur temperaturën, falë ndryshimeve të klimës mbi një kohë të caktuar. Dhe lajmi tjetër, që duket ashtu si i parëndësishëm, por që është shumë i rëndësishëm, del që shqiptarët po punojnë më gjatë në kohë, por rrezikojnë të kenë pensione më të ulta. Dhe nuk e di. Domethënë, mirë ndryshimet klimatike, mirë Covidi, mirë smogu, mirë jeta e kafes, mirë vrasit me pagesë, mirë familjarët që s'diet ku të dalin dhe për një jep truri, domethënë i hypen damarit dhe të fusin një plumb ose një gjë tjetër ose silenciator siç po dëgjojmë të merre. Unë nuk besoj që do kem, unë nuk s'kam pse shqetësohem, fakt se nuk besoj që do arrij me gjithë këto gjëra, nuk besoj se do arrij do deri te pensioni. Biles them që do isha më shumë fat po arrita të kap një pension vetëm atë të parin. Por për ata të tjerë që për ju, pra që mendoni dhe shpresoni që do jetoni gjatë, po e them që do keni një pension më të vogël. Dhe njerëzit me sa kuptoj unë tani dalin më vonë në pension, pensioni është më vogël, do duhet punojnë më shumë për atë. Dhe gjeni se nga se vjen gjithë kjo varfëri. Sepse paraja, siç thuhet shpesh, po shkon në 4-5 duar dhe nuk shpërndahet ashtu siç duhet. Po çfarë duhet bëjmë ne për ta shpërndarë ashtu siç duhet? Ne nuk bëjmë dot asgjë, sepse ne nuk bëjmë dot asgjë edhe për një dramë tjetër të madhe që është thatësira seksuale. Të rinë sot bëjnë më pak seks se sa moshatarët e tyre në një kohë tjetër, pra para 10 vitesh apo para 20 vitesh, dhe sidomos para 40 vitesh pas kësht që bër nami. Sot bëhet më pak seks se sa gjithë këto 10 vjeçar që përmenda. Po për këtë mund të flasim ndoshta çik më vonë, qoftë na toleron koha. Gati 55 vjet më parë, The Time Magazine dilte me një kopertinë shumë të famshme. Bëhet fjalë për vitin 1966, një kopertinë shumë e famshme që grindi pyetjen: Is God dead? Më thënë, a ka vdekur Zoti? Sigurisht që ngritëm një pyetje të hershme, të ngritur shumë kohë përpara, të ngritur në kult nga si pohim madje nga Nietzschea. Por kjo gjë ja tregoi një që kohrat po ndryshonin. Fakti që kjo gjë ndodhte në një nga revistat më të mëdha të kohës, pra që ngrihej kjo pyetje, ishte një gjë që i ngasmonte, i shqetësonte shumë, sidomos shoqërinë konservatore amerikane shumë fetare, njerëz që
kur dëgjuan frazën e John Lennon që thoshte jemi më të famshëm se sa Jezusi, domethënë u shqetësuan dhe madje kërkuan edhe që ky grup mos lejohet të hynte në Amerikë, pra jemi në këtë lloj periudhe. Dhe kjo deklaratë një nga revistat më të mëdha amerikane tronditi shumë shpirtra. Dhe ndoshta i hapi rrugën një gjëje që unë nuk e shoh shumë në Shqipëri, sepse ne jemi jo vetëm në bisht, po në bishtin e bishtit të botës. Dhe gjërat vinë me shumë vonesë te ne. Por gjë që ndodhi me këtë revistën ishte që u hap një epokë re, ose më tepër u vu në pah që po hapet një epokë re ku njerëzit nuk është të thënë që të jenë ateist, por nuk është të thënë edhe që të besojnë. Pra kur njeriu është më hapur ndaj spiritualizmit, ndaj gjërave shpirtërore, pra ka diçka ndoshta për te këtë realitete që shohim, ka diçka spirituale që mund të jetë ku diun kozmosi, universi, eteri, nuk e di se çfarë, seksi thotë DJ Wizzy, domethënë gjithmonë mendon në seksin sikur është një zot ose perëndesh. Pra ka diçka, nuk është të thënë që të jetë gjë që të tregojnë me zor 3-4 fe kryesore që qarkullojnë. Pra nuk është të thënë ti je zoti siç e shpjegojnë ata dhe mund mos jetë fare zot dhe mund mos ketë fare pushtet mbi ty, pra mund mos jetë një gjë që të ndëshkon, pra një qenie që të ndëshkon, po mund të jetë diçka spirituale, diçka për te realitetit. Dhe kjo gjëja në fakt mbas kaq kohësh unë mendoj që është shumë e prekshme. Sepse ka vazhdimisht në botë trende të reja që dalin, që janë gjitha trende spirituale, trende të cilat flasin për një gjë që është më e madhe se ne, që është jashtë nesh, po që nuk është Zot. Dhe një nga këto besime dhe një nga këto trendet flet për shpirtin e tokës, dhe është nga gjërat më simpatike që kam dëgjuar në këtë fushë. Njerëz të cilët besojnë që toka në fakt është një si biçim Zoti, po themi. Po jo zoti klasik që jemi mësuar apo na kanë mësuar që të vëjë, po diçka e fuqishme, diçka pak a shumë si tek Avatari. Komplet filmi Avatarit është ndërtuar mbi këtë koncept, që toka në të vërtetë ka shpirt. Dhe gjithë ato gjërat që i bëjmë, duke filluar që nga i vaji që ai mekaniku im derdh direkt në dhe dhe futet deri në ujra poshtë, pra gjithë ato gjëra që i bëjmë tokës, ku dim gjithë ato gjëra pyjet që djegim, gjithçka që shkatrojmë, fakt i shkakton vetëm vuajtje dhe dhimbje. Dhe u pa gjatë pandemisë që toka mori pak frym prej nesh. Kam parë video për shembull të leopardëve që futeshin nëpër hotele, drerët në mes të qyteteve, sepse njerëzit në fakt ishin mbyllur brenda nga frika. Dhe ishte një kohë frymarrje edhe për tokën. Dhe një nga gjërat që thon këta njerëz që besojnë tek toka, si diçka e madhe dhe shpirtërore, është ajo të ecurit me këmbë zbathur. Ju me siguri e keni humbur këtë sens, sepse edhe në plazh tani ecim me taka, që të dukemi të gjata, edhe të na shohin meshkujt, edhe të na shohin pulpën, ku diun atë muskulin që mezi tentojmë nxjerrim sikur kemi një muskul atë që se kemi në fakt. Por nëse ne ecim zbathur në tokë, dhe sidomos po të ketë pak, pra, jo rër, pa, edhe rëra bën efektin, po tok, mundësisht pak barë, pra të ketë pak jetë aty brenda. Ju do dhe të përqendroheni, të mbyllni sy dhe të përqendroheni tek këmbët tuaja, ndoshta do të ndjeni shpirtin e tokës. Kaq mund t'ju them, do më shumë se kaq për një verë që ju pret përpara, sesa t'ju thosha që jesni zbathur, nuk di se çfarë mund t'ju them tjetër. Në studio kam Blerina Shehun. Përshëndetje, mirë se dëgjoj, mirë se vini. Mirë se na erdhe për këtë segment që kemi quajtur Kjo nuk është kohë moderne. Dhe sot nuk është kohë moderne. Dhe nuk kam ardhur vetëm. Pranvera nuk vjen vetëm apo nuk çel me një lule. Do një dallë ndyshe që ke kputur kokën? Ju kam sjell kampionatin evropian të futbollit. Më kishin thënë që do vinte, por nuk e dija që do ta kishin lënë ty të barrë. Po. Ju asolla ta gëzoni ne si jo tifoze, po flas në emër të vajzave dhe grave. Shiko, a mund të lësh jashtë këtij grupimi, a mund të lësh jashtë vjerrën time që është një tifoze e tërbuar dhe nuk pranon të bashkohet me turmën e grave që gëzon kur është. Or pse gëzon gratë kur vjen europiani një herë? Lum bashkëshorti që do të shohin të treja ndeshjet në ditë së bashku, bën edhe atë postin pastaj që moj vën dhe baste them unë, ka fikur qeveria me këtë punë basteve që u ka hequr ti. Komentojnë. Se ka hequr, ja ka çuar çik më larg, doni hoqi nga lagjet e varfra dhe i çon në lagjet e pasura. Në fakt nuk kot flas edhe mami im, po ta mendoj, është një tifoze zjarr. Nuk ka ndonjë skuadër të preferuar, po bëhet me më të fortin gjithmonë. A më të fortin? Se gratë kanë, unë kisha idenë që kanë këtë tendencë që bën ose me atë që vishet më bukur, ose me atë që kanë në një çun simpatik, thotë, asaj mirë që ka këtu me këta po bëhet. Jo, mami im bëhet me më të fortin.
Po mirë. Ma ata që fitojnë gjithmonë. Ata gjithmonë luajnë më bukur se skuadra tjetër në fakt. Pra bëhet gjithmonë në minutën 90, vendos me këtë do bëhet. Jo, e shef kështu e nuhat lojën se ka një lojë kështu nuhati dhe kupton nga do të shkojë fitoria. Ç'mthe. Un kam kuptuar që grat kanë qejf ta këndeshin kështu ne herë hedhin në sy, por nuk mund, pra nuk bëhet fjalë që të ta ndjekin me pasion shumë të madh. Ndoshta për të sharë burrat, mund të jetë kjo njerëz. Mund të jetë un nga kam njohur shumë gra që kur vinte europian apo botrori kishin një si lloj gëzimi. Po ishte koha kur ndeshësheshin në lokal dhe ishte gëzimi që shqyr po ikën. Shko me shokët, dil, ik, largo nga tri një çik vetëm. Po mirë, tani mund të jetë kundërta. I lëm burrat në shtëpi dhe dalin vetëm me shoqet. Po, edhe mund të jetë se tani është dhe falas, më duket, kujtun e epër, kujtun e epër të shëjë. Të dalësh nga shtëpia. European, duhet. Jo, është falas ta shohësh, pra nuk ke nevojë shkosh të paguash birra e gjëra për ta parë shumë në PayTV. Nuk e kam këtë info. Ose di mirë, po kshu kam përshtypjen dhe unë. Por ama kam njohur një burr që i pëlqente shumë europiani. Dhe jo për arsyeën që u pëlqen gjithë burrave. Sepse ky ishte pak nga këta njerëzit pak i përdal dhe gjithmonë ngatroi me gratë të tjerëve. Dhe ardhi europianit dhe kishte orare gratë vetëm në shtëpi. Ky dinte, po i gjente vetëm në shtëpi dhe dihej në orare. Dhe ky kishte pyetur për kalendarin e ndeshjeve dhe kishte të ndara. Sot jam filan vend. Kse kështu me lagja apo me qytete? Ka pasur realisht një konflikt. Ka pasur realisht një konflikt, sepse qëlloj një ndeshje dhe më duke si ishte si biçim finale dhe kjo logariti që do rije gjasë dhe do festoj më brapa. Kur burri duke të acarua dhe më duke të ka qenë Brazil-Gjermani, ku Brazili u raf me një akutim me një 300-0 dhe u morve dhe i shoqe kishtë lën ndeshjen se ishte me Brazilin. Ishte, do ishte shqetsuar shumë dhe nuk ishte vendosur mos e rritë dhe në fund dhe endi para kohë në shpi. Dhe kam idenë që nga jo kohë ai ka hequr dorë nga koordinimi i dashurive të veta me skedulin e ndeshjeve. Është akoma mes nesh? Është. Se burra shqiptar nuk të bëjnë i bërtasin gruas, po jo kurrë ti burrit panjor. Po më duket se nuk u kap. Është Di Martino nga këta. Janë të dy. Besoj. Po është nga çiftet më simpatike të muzikës, të muzikës italiane të fundit, domethënë. Është çift burrash ndër tjera. Unë me Kolon jemi një çift radiofonik. Unë nuk jam Kolo dhe Kolo nuk është Blerina dhe jemi në Sot nuk është e hënë. Kjo është e kuptueshme. Përpiqem ta trash zërin dhe më shumë që të kuptoj që ne jemi, po themi, në dy anë të kundërta të kësaj tavoline për diskutuar një temë. E cila na ka, kjo temë na ka pozicionuar kështu. E vërtet. Mua më pëlqen shumë sepse vi çdo javë me një valixhe plot me rregulla se si duhet të kemi marrëdhëniet tona më të shëndetshme, sepse në fund të fundit Kolo, njeriu në jetën e tij do të çiftëzohet. Po. Ë? Po. Pra qëllimi i jetës është të çiftëzohesh. Po, ja, këtë bën DJ Wizy. Qëllimi i tij është të çiftëzohet. Dhe masi çiftëzohet, thotë, "Haj ta fillojmë jetën nga e para." Do kërkon një çiftëzim tjetër. Eksakt. Tani... Por nuk është tradita shqiptare kjo, do thoya. Kjo që e bën DJ Wiz. Jo, është moderne. Pa, më duket shumë unë se kuptoj dot mirë. Shumë tamam. As fjalën avant-garde, nuk dita shqiptoj mirë, sepse është një gjë e pakuptueshme për shumë nga shqiptarët. Po sikoj di çan do tani. Ç'është ky burrë që do shumë gra? Do shumë gra, shumë jetë. E di pse? Kam përshtypjen që DJ Wizi nuk ka gjetur akoma atë vajzën e sinqert. Atë vajzën që sillet ashtu sikur se mendon ose mendon siç sillet. Dhe nuk bën të kundërtën e gjërave që mendon. E ka gjetur më të keqen, po ishte shumë tap për ta kuptuar që ai ishte vërtet e sinqert në atë moment. Okej, okay, e lëm edhe këtë. Tani do nuk do të flasim për DJ-in. Nuk është tap, ishte thjesht në një botë tjetër. Okej. Okay. Ideja është këtu, i dashur Kolo, që mes shumë rregullave për një çiftëzim sa më funksional, ekzistojnë disa që ne kemi shkëputur dhe duam t'u asilim kryesisht vajzave sot. Flasim shpesh për burrat, po sot do të flasim për gratë dhe vajzat. Ato që shpeshherë gabojnë sjelljen dhe approachin me një burrë. Sepse nisen, si më thënë, për një gjë, edhe da. Edhe da, i del një gjë tjetër. Dhe u del rrugës i gjë tjetër. Do thoja që nisen për në bazë të disa miteve që tashmë qarkullojnë prej disa dekadash, që burrat kanë disa preferenca të caktuara. Për shembull, gratë shpeshherë mendojnë që duke bërë si të vështira, si të pakapshme, si të paarritshme, do ta bëjnë më kollaj për vete një burr. Le specifikojmë kryesisht vajzat e reja dhe të papërvojë. Se ato që janë, po themi, në moshë të pjekur 70, 80, 90,
E di si funksionon bota dhe nuk bëjnë fare si të vështira. Nuk bëjnë rezistencë. Më duhet them që kjo është një problem shumë i madh, sidomos në kohët e sotme. Mm-hmm. Në kohët e sotme, kur mundësitë janë shumë të mëdhaja, ku kontaktet, vëmendja është e shpërqendruar, pra njeriu nuk ka kohë më të përqendrohet për shumë gjatë në një vend. Një vajzë që bën si shumë e vështirë, më shumë se sa duhet, të lodh. Jo vetëm të lodh, po unë shumë vetëm mund të heqin dorë, domethënë se thotë po po po. Në fakt Kolokjo e ka gjenezën nga besimi që burri është gjahtar, në histori i ka pas pëlqyer. Po edhe duhet ta lodhë gjahtar. Të vrapoj shumë pas një. Përse burra kanë këta mërz. Por nuk kemi burë më. Burri shqiptar që rri në kafe dhe do ngrihet të kapi lepurin që ecën në bulevard. Po. Ky është miti i parë që duhet të rrëzojmë. Është, pra. Jo, ky duhet të bjerim me vërtetë sepse unë mendoj që gratë shqiptare dhe vajza shqiptare duhet të kuptojnë që fraza të çon 40 çezma dhe i allata ta japi ke çezma 40 një gotë ujë, duhet të bjerë. Të çon te burimi dhe s'të jep ujë, e? Okay? Por kemi pasur, kemi edhe këtë, është shumë e lehtë, është natyrë e lehtë. Ë? Pra diçka ndërmjet të lehtës dhe të vështirës. Unë do propozoja, nuk e di si duket ty, që jo vetëm që ta çosh te burimi dhe t'i japësh ujë, pa mund mbash një pagure me vetë. Se sot në kohën e sotme edhe vajtja deri te burimi është pak e lodhshme. Nuk i dihet për çdo rast. Unë nuk më mend kem takuar një mashkull burr djalë me shishën e ujë me vetë. Se, jo gjithë janë me ujë tash i shkoj se di që step njëri ujë as burr më për çfarë kokën jo me ujë. Por nuk kam dëgjuar njërin që thoshte, "Oh, sa më ka kënaq, më ka lodh kjo." Ka 6 lezet. Muaj, domethënë kishte lezet. Ka lezet. Bie. Çfarë një tjetër kemi? Vajza tregoni të natyrshme. Mirë, besimi i dytë është që gratë janë të fiksuara pas pamjes. Pra, gratë mendojnë që burrat janë të fiksuar pas pamjes po, dhe edhe janë të shkretën, po deri diku, ëh. I dedikojnë më shumë kohë se ç'duhet. Kolo, duke u nisur sidomos nga rrjetet sociale, nga Instagrami, nga Facebooku, ku ti sheh gjithmonë këto imazhe vajzash të përsosura që me atë brashin e Photoshopit kalojnë në çdo pore të lëkurës, ëh? Ç'më kujtove. Atëherë vajzat tona të dashura dhe të pa eksperjenca, ti bre mirë që nënvizove, mendojnë se është e vetmja mënyrë për t'ju paraqitur një burri, pra gjithmonë të lyera, me taka dhe mund të bëjë dy vërejtje të vogla. Jepi. Për këtë vajza. E para ky burri mbas gotës së parë dhe të dytë, se nuk po them mbas gotës së shtatë, nuk do mbaj mend fare, domethënë bles nuk do të arrit të dalloj dot fytyrën tënde nga suvatimi i murit. Pra do i mimetizohesh me murin, por më duhet them edhe këtë tjetër që ky impakt i parë te burrat është djemtë shumë i vërtetë, që impakti i parë është pamja. Por zgjat shumë pak. Dhe pastaj ti pret që ajo edhe të flasë dhe pamja vjen një moment që pamja edhe harrohet. Dhe un kam një shokun tim, nuk ja them emrin, punon në radio, por nuk e them se cilën radio, ka një emision në këtë orë. Ka shumë në një orë ngjashme me timen, i cili thoshte, "Ore, fjeta me njërin, kur u zgjova nuk ishte ajo." Ose të majë më shumë. Ishte fare më aty apo thjesht nuk ishte? Ishte aty, po ishte komplet një njerëz tjetër. E kuptoj. Gjithsesi, nënvizojmë gjithmonë për të pa eksperiencat, ë? Po. O, Kolo, juve burrat me njëri tjetrin, për çfarë diskutoni kur diskutoni për gratë? Për gratë të përgjësi... Tisni si, për pamjen e jashme... Si ka emrin, si ka shpin... Që njërë është, ja. Edhe një votë thjesht, po jo, do më thënë, kaq është, si e voton, do më thënë, voton se voton, baroj ose qa note i vë dhe... Kaq e thjesht është vajza. Mirë... Se çfarë mendojnë? Vajzat mendojnë që thon për shembull nuk ka dhajt celulit, i ka flokët atë si thon bojën, i ka dalë boja e flokëve 2 gishtë 2 cm nga rrënja, eyelinerin e syrit e ka pak të rënë, po ta kishte pak më të ngritur. Nuk flas dot për gjithë burrat, nuk flas dot për DJ Wizin, sa është çik i sofistikuar dhe shef shumë gjëra, shumë detaje. Po një pjesë e mirë atyre që njohun domethën kanë dy kënde vështrimi, të sy dhe të gjoksi, domethën. Dhe shumë shkurt në përgjithësi, domethën. Te geli i këmishës? Pak a shumë, domethën, te komçat. Pra më shumë ka rëndësi të gjejnë komça, pra mund të di vetëm çfarë ngjyre ka komça e këmishës. Interesante. Por jo më shumë se aq. Aha, këtu vim në një pikë shumë interesante. E ke parasysh imazhin e burrit superhero që vjen dhe shpëton atë nga rreziku? Po, e kam parasysh. Ka disa vajza. Vjen Ledioni herë mas herë hyn këtu, domethënë, na shpëton nga rreziku që ne të mos bëjmë punën mirë dhe ikëm. Mua për shembull shpesh herë burrat më kanë shpëtuar nga mushkonjat. Kur ka mushkonja,
Jam gjithmonë në kërkim të një superheroi që të më shpëtojë jetën. Ti që nga me pak pretendime, që nga me shumë pretendime do thojë unë, sepse shumica e grave me sa diun kanë një pretendim të vogël. Ora atë miun që na ka hyrë, miun e ngordhur që solli masja poshtë krevatit, ai që dot. Edhe burrat e sotëm presin që ta heqin, sepse kështu si kanë ardhur kohët. Miun e ngordhur poshtë krevatit tënd do ta pastrosh vetë. Tani, vajza, ideja është që të mos abuzoni me këtë fuqi të mbinatyrshme të mashkullit tuaj. Meshkujt e sotëm deri diku. Po deri diku. Ora një fije holli ndan ata nga përgjigja, shkon me gocë. Vetëm për të rregulluar makinën, Qameti, dhe jo vetë. Por njohin dikë që mund ta rregulloj makinën kur të shprishur. Mos pretendoni më shumë nga këta meshkuj që shpëtojnë. Jo vetëm që nuk është e hënë, po sot nuk është as kohë moderne, përderisa kam Blerina Sheun të ftuar në studio dhe po diskutojmë për gjëra të mëdha. Përshëndetje edhe një herë të gjithëve që na dëgjojnë, sidomos vajzave, për cilat sot kemi ardhur me një valixhe me këshilla se si të mos gabojnë dhe të ndjekin ato mitet që në histori kanë bërë që të merren vendimet gabuar lidhur me përzgjedhjen e partnerit. Pra duke u sjell në një mënyrë të caktuar, sipas gojdhënave, ne mendojmë që jemi duke tërhequr një mashkull të caktuar, ndërkohë që thjesht po i largohem. Pala tjetër, këtë jemi shumë më të thjeshtë se sa aq, pra nuk jemi aq të komplikuar. Kaq e thjeshtë është. Tani, pasi tham disa nga këto mite, do të rrëzojmë tani mitin e sjellje së vajzave që bëjnë sikur kanë një varg me burra që i miklojnë duke menduar që kjo do të nxis konkurrencën në mendjen e partnerit dhe rrjedhimisht do të nxis performancën e tij kundrejt saj, ëh? Më duhet të sqaroj që edhe sikur kjo të ketë një tufë me burra që po e miklojnë, ti je sigurt që edhe ky burri ka një tufë me burra që po e miklojnë për shkuar për të pirë, për të parë ndeshje, për të vajtur ku diun nëpër jashtëtetit nëpër lagje me drita të kuqe etj etj. Dhe ideja është që kjo sjellje do të ishte kundërproduktive në dy aspekte. E para, ose ju do të tërhiqni pas vetes burrin e gabuar, atë që është i apasionuar pas sfidave për të fituar, por jo pas jush, ose do të largoni personazhin në fjalë, sepse burrat duhet thënë që kanë edhe një ego goxha të mbrishtë. E kanë. Nuk duan gjithmonë ta vënë në provë. Shumë nuk e din ku e kanë. Kur e gjejnë ku e kanë, u thyet në përduar. Edhe nuk duan ta testojnë, edhe kështu që heqin dorë pa e nisur akoma. Thonë, okay, meqense ti që ke me ata shokët e tu sot. Sepse nuk funksionon si me garat e kuajve ku siç kam dëgjuar kuajt, domethënë një kal kur shef që edhe kuajt e tjerë po shkon një detim i jep vrapit më shumë sepse ashtu e ka kali, domethënë është një lloj gare. Burrat e sotëm janë gjithnjë e më pak si kuaj. Dhe gjithnjë më shumë si? Dhe ti ke gjithmonë tendencë, sa që kanë këtu 10 kuaj të tjerë për këtë trofeu, domethënë për këtë vajzën. Po sikur të rit pi një kafe me shokët dhe të mos lodhem kaq shumë, pra gjithmonë vim tek baza që është të mos lodhurit. Eksakt. Pra burrat e sotëm janë kaq dembel. Sa që kur ti thua që janë edhe 10 të tjerë ose qoftë i tjetër që është në konkurrencë. E lëshojnë garën kollaj. Po, pse të futem kot? Pse të lodhem? Pse ta mërzis atë tjetrin? Shiko, sidomos. Ti je bukë nga goja. Kur kjo nuk është e vërtetë, se ndoshta mund të jetë e vërtetë që ti ke vërtet 10 kuaj të tjerë. A, po, sidomos kur ti kishe 10 vjet që nuk kishe asnjë njerëz që të interesoj për ty. Eksakt. Dhe kur ti interesohet i parë, ti bën sigurt ke 100. E mira do ishte në këtë rast të thonet që shiko, ndoshta po të kishte pasur dhe një tjetër, unë do ta kisha menduar dy herë të dilim bashk, por meqense je vetë, me atëre po vit pi një kafe me ty sot. Ishte shumë e gjatë për ta mbajtur mend Blerina. Thjesht mos e bëni këtë gjë. E para fundit është që shpeshherë gratë mendojnë se po thon gjithmonë po, do t'i pëlqejnë gjithnjë më shumë partnerit. Pra kjo teoria e gruas për shtëpi, domethënë që është një që rrie urr në shtëpi që është. Do po të dalim po, do të rrim shtëpi po. Na ke bërë për të ngrënë po. E unë mendoj që burrat në fakt po tishte për një femër që është gjithë për një vajzë ose grua që është gjithkohon po dhe është doson çdo dëshirë. Është ndoshta një qenë e bën më mirë punën. Domethënë pse duhet lodhesh me një të marrësh një njerëz që është që sillet si një qenë. Një qenë nuk bëj gatuaj, mos u bëj njerëz pa identitetin e vet, pa integritetin. Çarace. Labrador. Aty te labradorët jam unë shkret. Po desha thosha që kjo është një mungesë totale integriteti dhe burra sado budallënt janë dhe të duken. E do e doni një vajzë me integritet vetin që di thot jo. Pra se kjo është dinamika çiftit fund të fundit. Herë thot jam shumë dakord. Shpejt sepse sinjal do mbyllim thot diçka. E fundit fare,
ka një ide, por kjo në fakt do ishte një këshillë si për burrat edhe për gratë, mos u sillni si ju, siç e dini ju që ai do donte ose ajo do donte që të silleshit. Pra kur ne dim që filanit i pëlqen që ajo të jetë e qeshur dhe e sjellshme, por ti në të vërtetë je një hizër. Ose kur ke dëgjuar që ati i pëlqen femrat e gjata dhe ti i vesh një gjë, jo, ua, pa to, 15 ponçet. Anën më të mirë tënden që nuk përputhet fare me të vërtetën. Dhe pastaj kur shkon ti heq, kur shkon pastaj takimi i parë nata parë, ti heq parukën, heq vetullat, heq kutiun, heq silikonin, jo silikonin si heq mjekrën dhe atë del. Pra i gjithë të gjëra dhe del vetvetja dhe i thot, po prit. Eksakt. Këto ishin këshillat për një jetë më të lumtur në çift. Po si ndoqët në qafë pa çni veten. Derina, të falenderoj shumë. Edhe të përshëndes. Me një këngë kështu. Me një këngë e vjetër, po e mirë. Sa më e vjetër, aq më e mirë. Old but gold. Muse Newborn në Top Albania Radio, ridëgjohemi mbas një javë. Sot nuk është e hënë.